Me makinat të tej mbushura, me motocikleta ose në këmp, mira banor po largohen nga një lagje e pushtuar nga bandat në kryeqytetin e Haitit në Amerikën Qendrore. Mbi 3000 njerëz kanë vendosur të largohen nga lagjet e Port-au-Prince që tashmë kontrollohen nga bandat kriminale dhe sipas autoriteteve zhvendosja e njerëzve do të zjerohet. Si që keni parë bandat, na kanë djegur shtëpit, na kanë djegur të gjitha sendet. Nuk mund të ecim për para, kemi humbur policët që në andimonin, djemë të rinjë që në andimuan natën, të gjithë janë të vdekur. Ka njërës të vdekur atje lartë, as nuk mund të shkoj t'i kërkoj, ka njërës të plagosur nga plumbat, ne nuk mund të qëmë në spital. Nëse dikush plagosët, nuk mund t'a dërgosh në spital, pas i rezikon të plagosësh edhe vetë. Bandat kriminalit tani kontrollojnë rreth 80% të Port-au-Prince, ndërkohë që rrëmbimet, përdhunimet, grabitet dhe vrasjet janë bërë një kërcënim i përditshëm. Shtetet e Bashkuara thanë në fillim të këtij muaji se do të prezantojnë një rezolutë në Këshillin e Sigurimit në OKB, që autorizon Kenian të udhëheqë një forcë policore shumë kompse për të luftuar bandat në Haiti.